Është vërën brëm baba për hirë të parë konkurenti edicionit të parë të përputhan Lulzim Jashari. Lajmin e bukur e ka ndarë vet Lulzimi me një postim në Instagram ku tregon se është bërë me vajzë dhe publikon foton e parë me voglushën. Për të qenë në hap me showbizin vendur, bëni subscribe kanalin Biz. Mirë se erdhe në jetë qika jam, shkruan Lulzimi, i cili vetëm pak kohë më parë zbuloi se prej 2 vitesh është i martuar dhe priste të bëhej baba. Jam thjesht një showman, nuk kam shkuar në emisione dashurie për të gjetur femër. Më kam pranuar si showman dhe në fillim kur jam futur në program, më kanë thonë okej, nuk ka problem. Gruas ja kam dhënë fjallën që nuk do të ndodhë të asgjë. Kam dashur t'i thyej të gjitha tek rekordet e medalë si king. Prap si king dalë. Nusën e dua shumë, është shprehur Lulzimi i ftuar në një emision.